Forcimi i vazhdueshëm i lekut në raport me euron ka qenë faktori kryesor për rënjën e vazhdueshme dhe graduale të inflacionit në vendin tonë. Sipas Bankës së Shqipërisë, nëse nuk do të kishim kursin aktual të këmbimit, inflacioni në Shqipëri jo vetëm që nuk do të ishte ndër më të ultit në rajon, por ai do të ishte 2.5% më i lartë. Forcimi i kursit të këmbimit na ka mundësuar të absorbojmë një pjesë të presioneve të larta inflacioniste nga tregu i huaj, duke të kurur ecurin e inflacionit të importuar në Shqipëri, dhe ne mendojmë që inflacionit do afrohet gradualisht pranë objektivit ton 3% në mesin e vitit të ardhshëm. Niveli më i lartë i inflacionit do të detyronte Bankën e Shqipërisë të kishte një qëndrim më agresiv për politikën monetare, duke rritur edhe më shumë normë bazë të interesit për lekun dhe përpasoi duke i bërë më të shtrenjta kostot për familje dhe bizneset shqiptare. Ky normalizim ka qenë ndër më të ultit të aplikuar në kontekstin europian, pra ne kemi qenë shumë më pak agresiv se vendet e rajonit dhe se Banka Qendrore Europiane në drejtim të normave të interesit, sepse një pjesë të presioneve inflacioniste i ka absorbuar forcimi i kursit të këmbimit. Në mbledhjen e fundit, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi ta mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit për lekut në nivelin e 3%, por nuk përjashtohet mundësia që në takimin e radhës kjo normë të rishikohet në rritje.